Bashkë jemi që 14 vite se unë jam e dyta e këtina, i ka dek e para. Gruën e parë e ka pas shumë të mirë, edhe fotografinë ja kam në dhomë, nuk ja heki pi dhomë. E familjen e saj enmi. Por që atë ke liria shumë e madhe për gratë, as po duhet mu i bojnë izmet, izmeti është krejt. A nuk e bojnë, nuk e bojnë mend që edhe vetë kanë mu plak, kanë me me qashtu. Po letën unë e mbaj, po për ditë mi merr kjo. Ta le punën. Ha, e po të lutem. Po një të më këqyrë mu, se unë s'jam martu për me po, nejtë vetë. Po me veç kje dhe po të këqyrë dhe po t'i merr paret. Po dhe? E tash dyja. Ti me këqyrë mos më ja marr paret a? Po. Ehe, ku ki pa ti pa pare me këqyrë? E, dashnia s'ka kulit. Mirë jeni? Mirë. Më tregoni që sa kohë jeni të martuar, bashkë? A, bashkë jemi që 14 vite se unë jam e dyta e këtina, i ka dek e para. Gruaja e dytë. Po. Na trego pak qysh u martut. U martum normal si... A ke më sot na i kush ajo? Gruaja dajës, gruaja dajës. Gruaja dajës u kanë po, Tina. Trego pak qysh ka qenë koha atëherë qysh o tash. Koha ka qenë mirë, edhe atëherë mirë, po edhe tash mirë, është me marrëveshje duhet krejt në vo. S'ki respekt, s'ki kulturë, në ditë sodit e kam fjalën rinia, kërkush nuk Për kështu e kam fjalën se jo, ky ka të mirë, i ka shumë të mirë. A mendoni pak që si me mentalitet jemi pak mbrapa? Pak, po, po shumë, po vjen tu bo ma mirë, si cilën e. Për shembull, në këtë rast që ke marrë grunë e dytë, a ke pas fjalë, ose jo. zhurmë një farë forme pse me marrë jo. dyta? Jo, jo. Se në këtë kohë, thonë që i s'bën me marrë, se dalin fjalë. Që 11 vite, 2014 jemi martu. Nuk kom pas problem. Për ty, a ke e lehtë a vështira? Po, fillimi, fillimi pak e vështirë, po tash super. Mirë tash. Për erdhët, pretën këtë mirë. Mirë, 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 mirë. Fëmija, sa fëmijë ke? Gjashtë. Gjashtë fëmijë ke. Gruën e parë ka pas shumë të mirë edhe fëmijën i ka shumë të mirë. Edhe ky vetë. A e ke njoft gruën e parë? Nuk e kum njoft, ama mbas fjalëve dhe fotografinë ja kam në dhomë, nuk ja heki pi dhomës. Se me, me familjen e saj enmi. I ka vllaznin e mirë, i ka motrat e mira. Mu m'ka dek vllavi gjatë dy vjet, qikat e motrës gruës parë tina kanë ardhë me burra mu pa. Do me thonë e pas një respektin po. edhe me ish... Po, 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 krejt. Respektit me konë gjithë. Kemi shku në t'ardhmen me veti, normal, së Me familjen e gruës parë kemi, se familje mire. Shumë familje mire janë. Çka do të thotë burri për juve? Vallaj, burr. Veç burra? E çka me thanë tjetër? Her burr, her grua. Her burr, her grua. E për ty gruaja çka do të thotë? Edhe kjo her burr, her grua. Vallaj sot e kanë marrë, po thonë e kanë marrë gratë krejt në dorë. E kanë marrë, po s'duhet me ja lshu krejt në dorë, pak duhet një farë shtërngimi se komandanti. Derisa shkon e veta komandanti i shtëpisë gruaja. Se me bo, se bo me ja lshu frejt krejt nuk di mu nal gratë. Po duhet pak me marrëveshje. Gruaja këtë punë të kryen, me di që Mos me lshu frenat fort. Ja, ja, duhet me lshu frenat, që jo. Gruaja ka n'dora? Po, gruaja po që, po që kujtove ti. Ja, që gruaja shkon mas burrit. Qështu, po, qështu kanë thonë? Po shkoj mas unë mas tina. Po dhe kjo vjen mas tina, mas meje. Na po folën për kushkullët këto. Të dy kullëm, të dy kullëm. Mirë, mirë, mirë. Ja, Fort ka. Si, si krejt, si krejt. A mendoj të që liria e tepërt sot, po i ndon njerëzit? Po, po. Aja po. Aja fakt është. Fakt. Sa? Edhe të me fojt tash grave. Mas me qenë si e gru vet, tregom. Ti shka shka s'po ndodh dhe dhuna ndaj grave, a ki pa? Jo e myti, jo asi e nuk e di, nuk e di. Shka po lexoj. Me thonë tash p'ju kthehet fjala edhe burra, ma ma më të s'kan po. guxu. Jo, atëherë s'kan guxu, ama tash ec me kohën. Burrat s'po durojnë. Ai po motesh me thon diçka po s'po. Po motna me thon diçka që si burri si gruaja pa atë prushe që shojt nuk vinte e keqja. Ja, ja. Duhet me lëshu pak, pak ky pak unë edhe. Cili po lëshon te jo i parë? Unë, unë lëshoj. Lëshon i parë pse ti? Pse po tutna? Po tutesh, Allah, s'po dukesh që tutesh. Po duket që tutesh. Po që e vërtetoju. Aste, pas një qëllu ditë njëjtë, minus me minus. A ki nuse në shpi tregom? Jo, në Zvicër janë, po i ka dy reja, nuset janë të mira, djemt super, qikat ma mos folim një pa mesa, shumë i dua. Pse vjerrës fajin, vjerrive në fakt, nuset e nuk po dojnë me jetu me ta, çka po bojnë qëto vjerra? Krejt veç pleq kanë metë. Se na të Budakovës, si Budakovës, dimnit rrinë në Suharekë, verës në Budakovë. Ama krejt veç pleq kije. Çka po thonë vjehrrat? Nuk e di, nuk e di. Po, Edhe pse Po, po që atë ke liria shumë e madhe për gratë, as po duhen mu i bo izmet. Izmeti është krejt. A nuk e bojnë, nuk e bojnë mend që edhe vetë kanë mu plak, kanë me me qashtu. E, po edhe këtu, hajde jashtë janë, ama edhe këtu nuk rrinë me prind dalin. Jo, dhe s'rrinë pa Jo, jo. Izmeti është pak për një kafe, një dreka, Po një që aty s'po duhen me bo, që aty s'po duhen me bo. Jam, jam tu A duhet çudit me bo edhe men vetë edhe për vetë që qata. kanë mu plak. E mirë zoti që po na duron që shemi ba. Dari ka hala aty këtu Ama gjinë nështë të me mirë. i që ka tua nuset? Nuset, po i duhet që ka s'kam, unë fëmijë s'kam, ama nuset janë të mira. Dhe me thonë mjafton veç respekti. Ja, e, që ajo, që s'ka, s'ka, Po të pësty, aty me s'ka qenë nevojë me Respekti dash. është, respekt Ama duhet me me pas. respektue, ja, ja, i ka nuset. A po më tregoni kuletën? Jo, kuletën A më ka fjamon marrë burrët? paret. Te ja Letën unë e mbaj, po për ditë mi merr kjo. A di pse? Se më pja merr burrit paret? Ka thonë le e punën. Ha, e, po të lutem. Se i the unë të moja. Po një të më kqyr mu se unë s'jam s'jam martu për me Me nejt po vet. veç ke dhe po të kqyr dhe po ti merr paret. Po de. E, E tash qysh kujtove dyja. Ti me kqyre mos m'ja marr paret a? Po. Ehe, ku ki pa ti Dashnia, pa pare me e, kqyre? dashnia s'ka kulet. Pa pare me kqyre. E, a ile s'po të lënë punua. Jo, ke punu? ka privat kom punue. Ky tha, si martu tha me nejt vetë, se shtetit pak ma. Se shtetit kom punu, Unë nuk i kam kushtet, unë e kam benzinën. ky ka E kushtet. për shka me punu, për shka me nejt vetëm gjithë ditën gruaja më Shtetit- ardhë. Mirë boll. Shtetit jashtë orarit jemi pagu 30% ma shumë, a privat jo. Mos pja merr shokoletën, harxhon shumë. po. I kum tregu kur më ka thonë. Çka i ke thon? I kum thënë, unë ju mësua me se në... Po, Me harxhu. So, so, ka so, ka so pja harxhon mujt. në mujt, 20 euro. Ja, ja, s'ka shans 500 euro. Mm -mm. Ja, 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 ja. S'ka shans 500. Li ma milet punon. Ki llogari ma. Ja, tash ma gjatë 3 vjet ku ku që merr në punë. S'kem nevojë, s'kem nevojë. A menon që duhet me punu gratë ama mojt në krah të burrit? Nuk po Me flas punu- rastin ju, po Ja, të ma ja, trejat. ja, Ma normal. mirë se parja jote s'ka. Normal duhet me punu edhe gratë, po nuk dihet gratë se Parja punojnë jote- sikur burrat punë trone ma. Se ka gratë që s'punojnë hiç, ja hojnë kryt burrit, laga laga Po, laga po, laga. po. Parja jote anë tjetër. Parja jote anë. Ka që për shembull unë që një një person thot ditë për ditë më jep ka 5 euro burri. Për kafe me shku me pi. A na nuk dalim kafe me pi, se si unë që e qes vetë atje, s'ma qesi. Kështu Ama që... ju nuk një marrë mirë vesh. Po, po, po. Pas i pas të tregu me fillem, unë e harxhoj. I kum Kërcimtares. Mos më ka marr, mos më ka thonë harxhoj, se një herë më ka marrë me të mirë edhe mua. A ti, Ka mashtru. a ti mua unë tyje. Cili? Hajde, trego ti cili. Te. Ja. Unë e këta ku marrë me të mira. A, a. po thu? Xheloz apo jeni tash? Jo, s'ka nevojë, Herë, nuk po, po, kanë. normal, duhet mi ka përcy krejt si kanë herë. Po. Që po duket që është ma xheloze. Ha? Ma xheloze po duket. Çka po dukne? Ma xheloze, ha? I- Jo, i- gjithë janë ma xheloze. Po janë, po s'kam, s'kam fakte, s'kam S'kam po. arsye. Faleminderit shumë për kohën, mos ju vëni më shumë.